Era, edhe e këm bu si me thonë pak ma të rash për më mbajt ma shumë se katastrof. Përshëndetje njerëz, me se vini në kanalin tonë, ne jemi Couple Learning. Unë jam Njomza Renore, në kitë video nuk kam u konë, kam u konë vëqë une. Arsua pëse këti keni lypë me bo kitë video në që ju kalëzoj une një javë që ja kum njës dietës me planin e trajnerit tem personal edhe kum dosh mi umor me veti. Në kitë video keni me pa krejt javën, se që shkum kalu, vetëm ditën e parë nuk mujt me ingjëzu, se kum pas shumë punë e kum harru krejt total, mas nej tek ditën e dytë më ka rëndër me në mja njës krejt me këto sene. Edhe në ditën e parë e kum pas më hongër 3 herë në ditë supë, edhe në qatë ditë e di që une krejt ditën s'pa ta hongër bukë, veç në akësha me pa ta hongër një supë edhe mas kum hongër, jem shku fitness edhe kum kry, dhe më thonë ditën e parë që shtoja kum njësë, pit ditës ditë e krejt javën e ne e keni krejt video në hazër. Kalo një sa ma bukër në video dhe shpesoj që kom një përqyjë. Qëta është ora 7:14 edhe jena dollë me hitë. Kena me hitë, sa për bjerë ma me hitë? Gati një orë për dollë me hitë. Edhe... Qështë? 2 hours later. Ok, njerëz e marë në shpil. Për kallëzajmë të gërë jam bjotë. Se të qyshë më të që së kom levitë e se më dollë me hitë. Se që se më kom bjotë tipe. E qëta është më dhe që më bakën. Edhe për drejk kam a hangër një supë për hasët pak ma heret, se kam edhe klientin së dhenë, edhe që ata për hasët pak ma heret. Pas nëjë si me thonë drejk nuk ka kur gjo ma nëjësen, dhe i në këshëm kam a hangër a petë supë. Që kjo supë, që kam a hangër që të është të, edhe ka duke të shumë shumë e mirë. A few moments later. Kafën pa e nëllë, jam të epi. Da më thonë në që të kafën nuk e në në korë. Nuk e lënë në nuk e në korë. Një green, a pëshene? Një green kafë, tonë këtë tas. Një green kafë, tonë këtë tas. Ok, qëtash është ora 4 edhe pëhojmë qëtë supë, që ka supë është me kumpira edhe e këmë bu, si me thonë, pak më të rash për më mojtë ma shumë se katastrofë. Së ka marën, që ajo edhe që tonë edhe marën nuk ha përsat, mas ne shihëm i fitness. Njësë që ta ushtrime në barë. Në lurë, nuk e më të mujtë me bo heqë, se jam të më qërë gjemë, se përdo ato e një gjëzu këto, nuk e më të mujtë me bo, jem ka bo në horë. Qëto shumë zëshme, për përve me bo, edhe paka mo shumë zëshme, së për mujtë, edhe nësë në ju kalëzë edhe do shtremi, së për mujtë, këtë një kalëzu, së për mujtë gjithë ka me e një gjëzu, ama paka shumë që shto është pjoni jemë. O kam vjen shumë keqë se më të mujtë mjë ukazu këjtë shtrime, të mëse jem ljodhë. O kam vjen shumë keqë se më kam mujtë mjë ukazu këjtë shtrime, se problemi është se po kam kamelon gjithë ka telefonin, edhe o shtrimet përdur nuk jem të mujtë edhe mirë mjë bu, ama ju kalëzaj se qysho ka do këtë nërmaj dhe plan ju shtrimeve për sëtë. Êshtë dyta ditë edhe dhe më dhanë ndurë, dje këm pas kanë, edhe këto plane buhen ekstra për trup me pesh që shje me malsi edhe shka i ka dënë me arrit me këtë plan dhe më thonë a i ka dënë bishë më dupsua, a i ka dënë me bodhe muskri a këtë edhe qëtë plan kom më ndru beneti që ta shqe të dit ushimin më ka ndru se kom pasim plan për para që kom pas një ma heret po më ka ndru se ta shë ndryshe pesha e qëtë sa në ndryshe
e kam menimin të ashtim, ha shumë të pësu. E që ata, për ata që kanë interesën vesin, jo më s'kallëzona planin, të aman nuk mujmë ju kallëzu të aman planin, se të më thonë trajnere, ju kallëzone dhe ju për cilë në tonë këtë kohë që jeni të umarë me këtë punë, me këtë plan, a ju për cilë këtë punë edhe ju kallëzone se qyshe shka me bo, ju qënë planin ekstra për juve, e që ata. Amo, për kallëzone e fërtë jom lodhë, me e kam hidhët me hangër edhe një supë kërë qërë në shpe, amo, u kryë përsa, dy supa u kryë, nuk përdu ma shumë, edhe edhe ka u. Nesër ta këshirëm që shukëm planin. Edhe nesër kisha këshirëni, që ta ma ka ndrua, edhe nesër kisha ma hangër sup, tri herë, dhe më thonë nesër. Me gjes, mas dite dhe në këshëm, kisha ma hangër sup, edhe nesër, edhe mas nëjma qëm planin e ushqimit, ushtrimet kom i vazhdu që shtu një herë, dhe e sa të më kalzon që shetek, edhe për një herë, shumë mirë për një vetën kështu, ama apërcepet. Lëllë shumë, ama s'ka lidhe. Kena me bo mirë. Tomorrow. Mirë me nxesi njerë, sot do dita 3 e dietës, edhe mas pa isha bona e piva një kafe, edhe jam të lidzu libra, e kom le një liber 3 që kështë shumë mirë, edhe për me tje ma later. Jena dalë qëto bashkë me hecë edhe pak mas fitnessit edhe shihemi një sërën ditën e pest. Ok njerëz, sot kërë ditën halos ku më hangër buk është ora 4 e gjysë, jam ka haqë qëtë salat edhe më nuk ha për sot edhe që kjo sosja është kësi e bardha, me thonë kjo e bardha është ma ju e shëndeshme, normal është ma mirë me hangër me ufëll edhe pak me vajulliri jo me sen e tjera, e kjo është kësi e bardha, më thonë që sigur ka pak majonezit që si sen e mrena. E për që ata për hobi që to, mas nej fitness, kom kardio sot krikuhon, edhe e loj me që ka që sot. Si dje, edhe dje vi që atë salatët më hongër edhe s'ku më hongër më sen. Shumë perfekt e kom një vetën, ja kom njësë më mësu edhe për një vetën shumë ma mirë. 5 hours later. Ok njerëz, jemi artë është në fitness, sot kam vetëm kardio me bo edhe do shtrime home workout që janë, që të home workout të apëcepet prapë se prapë kam i bo fitness më doket, të këqyrë pikohë se është shumë vonë në gjysë, të këqyrëm se më doket që tash
fitnessin im vetë mshele të zdi. E nisi me cardio edhe masnej me ushtrime që mi ka qu Beneti për home workout. Was later. Okay. Okay, që tash është 12 ora edhe jam gatu me hangër pak po para se me janë isë punës. Edhe e po marrë një salat me ton, me mish të shkut edhe pëhojmë që të është edhe ta këshirë në është ta ma vun hapë që ose një suk ose një salat ose sa një që 5 hours later. Ok njerëz, është ora 8 e gjys edhe kesh të punu dhe që të është në salon edhe jo më lëllë pak si shumë. Normal sot zdosht të mama më hëngër buk, asë nuk jam fort ku me ditë sa undë, po për përvoj pak që të salat më hëngër, ma bli virinore. Edhe jena të shku mësafere, mas mësafere kom i bo të home workout, të ushtrime për kom të vogla, që kur ta do një s'poka shumë punë. Edhe që to, mozzarella nuk ja haja e perinorit, se s'du më angër mozzarella se mozzarella trash, edhe ku mërë sosën me italienishe sose që nuk trash shumë, edhe që shtu. Në fitness, ama se më zvicër e kom online edhe është shumë mirë të funksionu, nuk muj mi u kalzu planin tem, e jo që zdu mi u kalzu anaj sen, ama aj plan u bo për mu, për peshën teme, për malsin teme, e krejt për qysh hajsh ona aj ty të vetë krejt njëherë, e qatar sa që me që hajt një plan, po e që një plan që është ekstra për ty, edhe qata nuk besoj që planin të amun në t'i kush me moj që ja koma shumë t'ila, ja ma pak sa one, ja handryshe sa one gjatë ditës e qata, sa unë këm hongër krikon vish fast food, do më hongër vish pizza, hamburger, se krikon, aje din që a këm hongër, e qata ma ka ndryshu planin, do më thonë që kjo plan as nuk u kon
i njëjti si kur herën e kalune. E që kjo do më thonë bolë. Edhe shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video. Nëse dani më shumë si video na isa, mundi më shkruaj komente. Nëse ju ka pëlqyer bani një like, nëse ju ka pëlqyer një dislike, okay? Subscribe. Edhe me dhe zilen që kjo video po pak ma shumë me jemja. Shihemi së shpejti në video të reja. Mos harroni. We love you.